Është Mentor Likaj që jeton me bashkëshorte dhe fëmijët e tij në një shtëpi shumë të vjetër, shtëpi shumë e vjetër e ndërtuar me gurë. Shtëpi e cila nuk i plotëson as kushtet minimale për jetesë. Sakrifica e prindit larg nga shtëpia, duke u mundu me punu pak me ia ngjitë dorën familjes. Qëto jetona me qëta në shpi këtë, jo vasheni qysh o gjendja, vasheni o vetë, të shë, haja, pija, të është ndime ku me hi. Shi po bjen, po pikë, me jetu qëto katastrofë, më ndime, katastrofë, hajnë në verë, Bëhet qorë, edhe të Zënjë në gjithë që avim puna ajrit, po po në ka pak, sa po më mirë që të gjallë. Të më më natën në tutna me flen natën, tutna me flen, më bën diçka tëk, unë tutna. Qona tëk, e pe qona ena, a ka hina i sena jo. Unë pe kam shtirë balë, valla, sa punoj natën, natën pa gjumë, hajde shko, hajde shko, dy ditë, një ditë, shto. Shtirë është balë, valla, po s'ka më bërë.